Arestohet një nga dy autorët e dyshuar të vrasjes së efektivit të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër, Giulio Prela, i cili u gjeti ekzekutuar në makinën e tij më 5 dhjetor në autostradën Lezhë-Laç. Ky është i riu Nikol Sherniku, i cili ka rënë në prangat e policisë të shtunën, pas hetimi dhe kërkimit intensiv nga uniformat blu, dy javë pas ngjarjes. Ndërkohë, shpallur në kërkim ndërkombëtar bashkëpunëtori i tij, edhe ai i akuzuar për vrasjen. Sipas policisë, shkak për ekzekutimin e 26 vjeçarit Prela, dyshohet të jetë bërë një konflikt i çastit për dritat e makinës. Polici Prela po kthehej nga Shkodra për në Tiranë orët e para të mëngjesit, kur në autostradë ai është bërë me shenjë nga një mjet tjetër që të ndalonte. I riu është kthyer pas duke menduar se personi kishte nevojë për ndihmë, por pas kontaktit me Nikol Sherniqun dhe shokun e tij, këta të fundit e kanë qelluar me pistolet, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Makina e policit të FNSH-s u gjet në një kanal buzrrugës, ndërkohë që hetuesi sekuestruan kamerat e sigurisë të disa bizneseve për të zbardhur ngjarjen. Deri në përfundim të hetimeve dhe gjetjes së armës së krimit, gjykata e Lezhës ka vendosur për autorët e dyshuar masën e sigurisë të arrest me burg, për veprën penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje.